Good evening, ladies and gentlemen. I'd like to welcome you all to this evening to our celebration marking the 245th anniversary of the United States of America's independence. Mi mbrëma zonja dhe zotrin, dua t'ju uroj mirëseardhjen të gjithëve në këtë mbrëmje, në këtë festë që shënon 245 vjetorin e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. My name is Brian Beckman. I'm the Public Affairs Officer here at the U.S. Embassy in Tirana, Albania, and I'll be your Master of Ceremonies this evening. Më quajnë Brian Beckman dhe jam zyrtari i marrëdhënieve me publikun në ambasadën e Shteteve Bashkuara këtu në Tiranë, Shqipëri, dhe unë do të jem shefi i ceremonialit të kësaj mbrëmjeje. Before we begin the formal portion of our ceremony, I'd like to invite any guests in the back who are unable to see to please use the stairway on your right to get a better view. Përpara se të fillojmë pjesën zyrtare të ceremonisë, do doja të ftoja ata persona që janë prapa dhe nuk mund ta shohin dot podiumin, që të përdorin shkallën e të djathtë për të pasur një pamje më të mirë. To begin our ceremony, I ask that you please direct your attention here towards the stage for the presentation of the colors by the US Embassy's Marine Security Guard Detachment. E për të filluar ceremoninë, do të kërkoj dashamirësisht që ta drejtoni vëmendjen tuaj drejt skenës për paraqitjen e flamurit kombëtar nga njësia e gardës së Marinësave të Sigurisë së Ambasadës së Shteteve Bashkuara në Tiranë. The presentation of the colors will be followed by the singing of the Albanian and then the American national anthems by Elona Çeno. Paraqitja e flamurit kombëtar do të pasohet nga të kënduarit e himneve kombëtar shqiptar dhe amerikan të interpretuar nga Elona Çeno. Following the anthems, we will hear remarks by Ambassador Kim and then by our special guest, Dea Rojani. Pas himneve do dëgjojmë fjalimin e ambasadores Kim dhe më pas nga e ftuara jone veçantë, Dea Rojani. Flamurit përbashkuar me një dëshirë, me një qëllim të gjithë.
gjitha tje duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që është lindur të radhëtor. Kush është burra, nuk frigohet, por vdes, por vdes i një dëshmor. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? And now is my great pleasure to welcome to the podium Ambassador Yuri Kim. Dhe tani është kënaqësi e madhe që të ftoj në podium ambasadorin Yuri Kim. Thank you. I feel we're too far apart. Please come forward. Faleminderit. Më duket sikur jemi shumë larg njëri tjetrit, kështu që lutem nëse mund të afroheni pak. Good evening, everyone. Mr. President, Mr. Speaker, Mr. Basha, ministers, generals, dear friends, it's a great pleasure to be here with you this evening. The weather has gotten a little bit nicer, and it's just nice to be with you. Mimbrëma të gjithëve, Zoti President, Zoti Kryetari I Kuvendit, Zoti Basha, ministra, të ftuar të nderuar, është një kënaqësi e madhe që ndodhem tu këtë mbrëmje. Dhe fatmirësisht, koha është përmirësuar dhe moti është më I pranueshëm. Është kënaqësi që ndodhemi këtu. 245 years ago, the Second Continental Congress, representing the 13 American colonies of the Kingdom of Great Britain, adopted the Declaration of Independence. 245 vjet më parë, Kongresi I dytë kontinental që përfaqësonte 13 kolonitë amerikane të Mbretërisë së Bashkuar, miratoi deklaratën e pavarësisë. A lot has changed since then.
Instead of 13 colonies huddled along the Atlantic Ocean, we are now 50 states and 5 territories that span the entire globe, including Guam, my home, which is closest to the international dateline and is therefore where America's day begins. Shumë gjëra kanë ndryshuar që nga ajo kohë. Në vend të 13 kolonive të grumbulluara përgjatë oqeanit Atlantik, ne tani jemi 50 shtete dhe 5 territore që shtrihen në të gjithë globin, përfshirë Guamin, shtëpinë time, e cila është më afër vindarses së datës dhe është pikrisht aty ku fillon dita e Amerikës. The Continental Congress was made up of 60 members, all men, all middle-class landowners, most slave owners, all of British descent. Kongresi Kontinental përbëhet nga 60 anëtarë, të gjithë burra, të gjithë pronar tokash të klasës së mesme dhe një pjesë prej tyre sklavë pronar me origjin britanike. The 117th US Congress, inaugurated earlier this year, includes 124 lawmakers who are Black, Hispanic, Asian Pacific Islander, or Native American. They are the descendants of slaves, those who were here well before America was quote-unquote discovered. They are the descendants of immigrants who came to America with empty pockets and big dreams. Kongresi i 117 i shteteve të bashkuara festoi me herët gjatë këtij viti 124 ligjvënës, të cilët janë zezak, hispanik, ishullor, të azi paqësorit ose amerikan vendas. Ata janë pasardhës të sklerëve. Ata ishin këtu përpara se hapthonjza të zbulohej mbuthonjza Amerika. Ata janë pasardhës të emigrantëve që erdhën në Amerikë me xhepa bosh, por me ëndra të mëdha. There are even women, if you can believe that. Ka madje gra, nëse mund ta përfytyroni pak. As you know, the Declaration of Independence includes the very famous assertion that we hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. Si që dini, deklarata e pavarësisë përmban pohimin e mirënjohur se ne i konsiderojmë të vërteta si të vetkuptueshme. Që të gjithë njerëzit janë krijuar të barabartë, se ata janë të pajisur nga krijuesi i tyre me disa të drejta të patjetërsueshme. Dhe midis tyre janë jeta, liria dhe ndjekja e lumturisë. That to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the governed. Që për të siguruar këto të drejta, qeverit themelohen për njerëzve duke marrë të drejtën e tyre për pushtet nga përqimi i të qeverisurve. That whenever any form of government becomes destructive of these ends, it is the right of the people to abolish or to alter it and to institute new government, laying its foundation on such principles and organizing its powers in such form as to them shall seem most likely to affect their safety and happiness. Që sa herë në një formë qeverisjes bëhet shkatruse këtyre qëllimeve, është e drejta e popullit ta shfuqizojë ose ta ndryshojë atë dhe të themelojë qeverinë e re, duke hedhur bazat e saj mbi parime të tilla dhe duke organizuar kompetencat e saj në një formë të tillë, siç do të duket atyre se ka shumë të ngjarë të ndikojë në sigurinë dhe lumturinë e tyre. In this sense, the Declaration of Independence was a statement of truth. But more so, it was a statement of aspiration. And since those words first rang out in 1776, the American people have striven, sometimes we've struggled and even shed blood, to make that great national aspiration more true for every generation. E në këtë kuptim, deklarata e pavarësisë ishte një deklaratë së vërtetës, por më shumë se një shpallje aspiratës. Dhe që kur këto fjalë tingulluan për herë të parë në vitin 1776, populli amerikan është përpjekur, ndonjëherë është përpjekur dhe madje ka derdhur gjatë për ta bërë atë aspiratë të madhe kombëtare me të vërtetë për çdo brez. The connection between truth and aspiration, between what we believe, what we hope for, and what we are willing to work hard to achieve, that is the heart of the American dream. Lidhja midis të vërtetës dhe aspiratës.
mes asaj që ne besojmë, asaj për të cilën shpresojmë dhe asaj që jemi të gatshëm të punojmë për të arritur. Kjo është zemra e ëndrrës amerikane. It is also what connects the United States and Albania. Po është gjithashtu ajo gjë që lidh Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërinë. Tonight, as we celebrate the 245th birthday of the United States, we also mark 30 years since the people of Albania rejected communist dictatorship in favor of democracy. Sonte, ndërsa festojmë ditëlindjen e 245 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shënojmë gjithashtu 30 vjet që kur populli i Shqipërisë refuzoi diktaturën komuniste në përkrahje të demokracisë. Indeed, we're lucky enough tonight to have with us people who were there at the birth of Albanian democracy. Dhe jemi me fat mjaftueshëm sonte, ndërsa kemi mes nesh persona që ishin aty ndërsa lindi demokracia shqiptare. And in one of your first acts as a free people, you extended a free hand of friendship to the United States. Dhe në një nga veprimet e tuaja të para si një popull i lirë, ju i shtrit dorën e miqësisë Shteteve të Bashkuara. The United States proudly grasped that hand in 1991, and we have never let go. Shtetet e Bashkuara e kapën me krenari atë dorë në vitin 1991 dhe ne kurrë nuk e kemi lëshuar më. So as we come together this evening to celebrate democracy, whether it be 245 years old or 30 years old, it's evident in our respective experiences that democracy is not easy. E ndërsa vim bashkë në të mbrëmje për të festuar demokracinë, qoftë ajo 245 vjeçare apo thjesht 30 vjeçare, sheqart në përvojat tona për kaqse se demokracia nuk është e lehtë. Democracy must be cherished, valued, defended, renewed. Demokracia duhet të çmohet, të vlerësohet, të mbrohet, të përtërihet. And it's right that we should celebrate our successes and use them as inspiration for future successes. Dhe me të drejtë duhet të festojmë sukseset e saj dhe të përdorim ato si frymëzim për suksese edhe më të mëdha në të ardhmen. We should also face our shortcomings in the same spirit, without embarrassment or fear, but with determination to find common ground, better ways to work with our fellow citizens and chart a way forward. Mindful of the lessons of the past, but always, always with our eyes on the future. Duhet të përballemi me të metat tona në të njëjtën frymë, pa u turpëruar apo pa patur frikë, por me vendosmëri për të gjetur gjuhën e përbashkët, mënyra më e mirë për të punuar me bashkëqytetarët tanë dhe për të hartuar një rrugë përpara, të kujdesshëm ndaj mësimeve të së kaluarës, por gjithmonë me syt drejt ardhmes. As we celebrate the 245th birthday of the United States and the 30th anniversary of the reestablishment of diplomatic relations between the United States and Albania, let us resolve, all of us, to cherish, value, defend, and renew democracy. Kështu që ndërsa festojmë ditëlindjen e 245 të Shteteve të Bashkuara dhe 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, le të vendosim që të gjithë që ta çmojmë, ta vlerësojmë, ta mbrojmë dhe ta përtërimë demokracinë. To remember the aspirations of those who came before us and declared independence, whether they did it in 1776 in Philadelphia or in 1991 in Skanderbeg Square. Për të kujtuar aspiratat e atyre që shpallën pavarësinë, qoftë në vitin 1776 në Philadelphia apo në vitin 1991 në sheshin Skënderbej. And let us resolve ourselves to change the balance between truth and aspiration, to play our part in making those aspirations more true for the next generation. Dhe gjithashtu le të bijem dakord që ne duhet të bëjmë rolin tonë në bëjmë e këtyre aspiratave më të vërteta për brezin e arshëm. Now, as some of you may know, our Independence Day celebration usually calls for remarks, usually long and boring, by the American ambassador, and then remarks by someone representing the host country, in this case, Albania. E si që mund t'jeni në DNI shumë prej jush, kremtimi ynë i ditës së pavarësisë, zakonisht kërkon një fjalim të gjatë dhe të mërzitshëm nga ambasadori amerikan,
dhe pasaj një fjalim nga dikush që përfaqëson Shqipërinë në këtë rast. With our eyes firmly focused on the future, may I ask you to help me welcome Dea Rogjani to speak on behalf of not only Albania, but the future, our future. Dhe me sy të përqendruar fort drejt së ardhmes, a mund t'ju kërkoj të mirëprisni Dea Rogjanin për të folur jo vetëm në emër të Shqipërisë, por në emër të së ardhmes, të së ardhmes sonë. I think you probably have not heard of Dea, but you're going to. She's going to do something great. She first came to the American Corner in Tirana when she was 8 years old, and she's been doing great things ever since. Ndoshta ju nuk keni dëgjuar më parë për Dean, por shumë shpejt keni për dëgjuar për të. Dea erdhi për herë të parë në këndin amerikan në Tiranë kur ishte vetëm 8 vjeçë. In 2019, Dea's team went to Silicon Valley as Albania's representative. And competing against teams from across the world, they won the Technovation Global Challenge. Në vitin 2019, ekipi Dea's shkoi në luginën e Silikonit, në Silicon Valley, si përfaqësuese e Shqipërisë dhe fitoi sfidën globale të Technovation. This fall, Dea will join the freshman class at the University of Pennsylvania, which also happens to be my alma mater. Dhe këtë vjesht Dea do t'i bashkohet studentëve të vitit të parë të Universitetit të Pennsylvanisë, një universitet nga i cili kam dalë dhe unë. So I'm very proud of her. The future of Albania is indeed very, very bright. Andaj jam shumë krenare për të, sepse me të vërtet e ardhmja e Shqipërisë është e ndritur. Dea. Faleminderit zonja ambasadore. Madam Ambassador and honored guests, today we celebrate the 245th anniversary of the independence of the United States of America, as well as the 30th anniversary of the re-establishment of the U.S.-Albania relations. While my peers and I have not witnessed the circumstances or the consistent and outstanding efforts of this re-establishment, we are the most powerful testimonials of the outcomes of this synergy. Zonja ambasadore dhe të ftuar të nderuar, sot ne festojmë 245 vjetorin e pavarësisë të Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve SBA-Shqipëri. Ndërsa unë dhe bashkëmoshatarët e mi nuk kemi qenë dëshmitar as të rrethanave dhe as të përpjekjeve të qëndrueshme të jashtëzakonshme të kësaj rivendosjeje, ne jemi dëshmitar më të fuqishëm të rezultateve të kësaj sinergjie. 10 years ago, I entered the American Corner, the embassy's dedicated youth space here in Tirana, to learn more about the American culture and to mingle with other kids my age. I continued to be a regular participant, and once I had outgrown the kids' club, I joined yet another program called the Technovation Challenge, where girls aged 10 to 18 teamed up to identify and solve a local or global problem in their communities. 10 vjet më parë unë hyra në këndin amerikan, hapësirën e përkushtuar të rinjve në ambasadën këtu në Tiranë, për të mësuar më shumë rreth kulturës amerikane dhe për të takuar me fëmijë të tjerë të moshësime. Vazhdova të isha një pjesëmarrëse e rregullt, edhe pasi ka përceva moshën për të qenë pjesë e klubit të fëmijëve, duke ju bashkuar një program tjetër të quajtur Technovation Challenge ose sfida për Technovation. Ku vajzat e moshës 10 deri në 18 vjeçe u bashkuan për të identifikuar dhe zgjidhur problem lokal ose global përmes aplikacioneve celulare. That was when I discovered my life's passion for coding and robotics. In 4 years, I learned valuable lessons in teamwork, ideation, research, and outreach in my community. Kjo ishte koha kur zbulova pasionin e jetësime për kodimin dhe robotikën. Në 4 vjet nxora mësime të vlefshme për punën e ekipit, idejimin, kërkimin dhe komunikimin në komunitetin tim. Together with my teams, I created many different apps, all addressing prominent issues. That hard work paid off in Silicon Valley, where Jeza, the app helping women fight gender-based violence, was recognized with the Technovation Grand Prize. Albania was put on the map by 3 16-year-olds who competed against youth from countries well-renowned for their technology. Së bashku me ekipet e mia, krijova shumë aplikacione të ndryshme që të gjitha trajtojnë çështje me rëndësi. Kjo punë e madhe u shpërblye në Silicon Valley, ku Jeza, aplikacioni që ndihmon gratë të luftojnë dhunën me bazë gjinore, u vlerësua me çmimin e madh të Technovation.
Shqipëria u vendos në hart nga 3-16 vjeçare që konkuruan kundër të rinjve nga vendet të gjenihen për zhvillime teknologjike. At one point, I decided that I wanted to impart all the knowledge that I had gained through the years of consistent work and the help of my American mentors as a legacy and a way to empower youth, especially girls. Në një kohë caktuar vendosa që doja të përcjella të gjithë njohuritë që kisha përftuar gjatë viteve pune të palodhur dhe ndihme nga këshilluesit e mi amerikan si një trashëgimi dhe një mënyrë për të fuqizuar rinin, veçanërisht vajzat. The American Corner let me establish and mentor my own robotics and coding club, Robotech, which had over 50 students in 3 years. I went on to become a student ambassador and mentor for Technovation and also teach coding at the American Corner in Vlora. Kënd një Amerikan më lejoj të kryoj dhe të këshiloj klubin tim të robotikës dhe kodimit, i quajtë Robotech, i cili kishte më shumë se 50 nxënës në 3 vite. Më pas u bëra ambasadore e nxënësve dhe këshilluese për programin Technovation e gjithashtu nisa të jap mësime kodimi në këndin Amerikan në Vlorë. Now that my journey at the American Corner is coming to an end, I do not see myself as just one of the winners of a global technology competition. Nor have I emerged as just a programmer. I have emerged as an engaged citizen who uses innovation to be a change maker. I have emerged as someone who does not turn a blind eye to issues, but instead chooses the ever so arduous path of facing them. I have not emerged as a complainer, but as a doer. E tani që udhëtimi tim në këndin Amerikan po i vjen fundi, unë nuk e shoh veten vetëm si një nga fituesit e një konkursi teknologjik global, asi një spikatje programimi, por unë kam dalë në krye si një qytetare angazhuar që përdor inovacioni për të qenë një ndryshim sjellse. Jam shfaqur si dikush që nuk i mbyll syt para problemeve, por në vend të kësaj zgjet shtegun kaq të mundimshëm të përballes me to. Unë nuk jam shfaqur si ankuese, por si bërëse. The greatest thing that I earned was not a medal. It was the growth. And it is exactly this growth that the U.S. Embassy offers to the innovative and hard-working Albanian youth through the American Corners. Gjëja më e madhe që fitova nuk ishte një medalje, ishte rritja ime. Dhe është pikërisht kjo rritje që ambasada amerikane i ofron rinis novatore dhe punëtore shqiptare përmes këndeve amerikane. At a first glance, these experiences and small details may not seem important, but in terms of the U.S.-Albania relations, I would consider them just as influential as politics. Through these efforts, the young people of Albania have countless opportunities to become proactive community members and to develop at the same pace with their American peers, despite the many obstacles that transition has brought to our country. Në një shikim të parë këto përvoja dhe detajet të vogla më mos duken të një rëndësie të madhe, por përsa i përket marrëdhënieve SBA-s Shqipëri do t'i konsideroja me po aq ndikim sa politika. Përmes këtyre përpjekjeve rinia shqiptare ka mundësi të panumërta për të bërë antare proaktive e komunitetit dhe për të zhvilluar me të njëjtin ritëm me bashkëmoshatarët e tyre amerikan, me gjithë pengesat e shumta që tranzicioni ka sjell vendit tonë. There is no future without youth. Every investment in the young people of today is an investment in the society of tomorrow. The U.S.-Albania relationship must be conserved, strengthened, and developed. It must continue to be built up from generation to generation as a beautiful testimony of a valuable friendship between our two countries and of human progress. Nuk ka të ardhme pa rinin. Çdo investim në të rinjtë sotëm është një investim në shoqërinë e së nesërmes. Marrëdhënia SBA-s Shqipëri duhet të ruhet, të forcohet dhe të zhvillohet. Duhet të ndërtohet nga brezi në brezi një dëshmie bukur e një misie të çmuar midis dy vendeve dhe për parimet njerëzore. Thank you. Faleminderit. Can we make sure that everyone's got a drink if you've got one? Ju lutem nëse mund të sigurohemi që të paktën të gjithë të kenë një got me pije në dorë, nëse do preferoni.
speech. May I ask you to join me in raising a glass to celebrate the 245th birthday of the United States of America. A mund t'ju kërkoj të bashkoni me mua që të ngrejmë këtë doli, këtë got, në ditëlindjen e 245 të Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Gëzuar. By the way, because we're in Albania, there are three coasts. Tani, me qëra fjala, për shkak se ndodhemi në Shqipëri, kemi tre doli. Pra kemi më shumë se sa një programuar. May I also ask you to join me in raising a glass to celebrate the 30th anniversary of the reestablishment of diplomatic relations between the United States and Albania. A mund t'ju kërkoj gjithashtu që të bashkoheni me mua, që ta ngrem të gotë në 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë. Gëzuar. To Albania. Dhe për Shqipërinë. Gëzuar. Last one, but the most important one. To the future. Gëzuar. E fundit, por më e rëndësishmja, për të ardhmen. Gëzuar. For real. Tani le të fillojmë pjesën e vërtetë.